Tre ditë më parë, kuvendi votoi edhe zgjatjen e afatit të komisionit. Kjo zgjatje përkthehet edhe në ndryshim qëndrimi nga ana e partive politike? Shiko, spari duhet të them që u bë mirë që u zgjat. Sepse ka nevoj akoma për ca kohë, për ta ajustuar mirë variantet, opcione, se kemi disa variante dhe nuk është kjo çështje numrash 95 apo 92. Puna është shumë intensive. Kontaktet, lëvizjet brenda interesit politik, jashtë interesit politik, brenda interesit majorancës, jashtë interesit majorancës, por mbi të gjitha brenda interesit qytetar, pritet shumë mirë kjo edhe ne si ekspert, po punojmë që t'jemi shumë të kujdesëm që të përbëjmë maksimumi ta largojmë nga interesat politike. Ndaj, një muaj shtyri e vetëm i bën mirë. Nuk duhet t'jemi krejt naiv që të mos them kjo shtyri a ka dhe prapa vi tjetër që shkon për te këti objekti diskutimi, sigurisht mund të ketë pasi çështja reformës territoriale ka ardhur këtu si çështje e një pike përbashkët e marrëveshjeve politike dhe asnjë gjë të keqe nuk shikoj që pjesë e marrëveshjes është edhe kjo është kjo shtyrje, por ajo që unë dua të theksoj është fakti që nuk duhet abuzuar me kohën në qoftë se në vetvete palët janë të bindura që janë diametralisht në kah të kundërt. Le ta them më konkretisht, në qoftë se majoranca e ka seriozisht që është ulur për gjetë rrugën konsensuale, ka bërë mirë që e ka shtyrë. Por në qoftë se ka një mendim tjetër shumë të kushtëzuar, atëherë lodh opinionin Zoti... kot. Pasi dëgjoj që e shtyjmë, por ne nuk ndryshojmë numrin e bashkive, e shtyjmë, por ne mund të shikojmë përqarqet, por na duam. Po këto nuk janë gjëra serioze. Po këto do të pyesja.